Të nderuar teleshikues, në studio e kemi Sheremet Jasharin, ish ushtar i ushtrisë qlirimtare të Kosovës, por edhe pjestar i AKSH-s, Armatës Kombëtare Shqiptare. Arsyeja pse ne e kemi thirrur në studio është se për para disa ditëve, me rastin e ceremonisë së vurrimit të heroit kombëtar Isab Buletini në Mitrovicë, ky është rrethuar dhe më vonë është arrestuar nga njësitë speciale të policisë së Kosovës së bashku me një shok të tij dhe profesorin Muhamet Kelmendi. Sheremet, mirë se ke ardhur. Mirë se gjetëm. Çka ndodhi atë ditë në Mitrovicë? Ditën e vërimit të eshtrave të generalit Isab Buletinit, unë kom shkuar me kombi për Mitrovicë edhe e kisha të vendosun që të marë pjesë në vërrem. Mirë po pasi që nuk ishe e ndalune që të shkoj në Buletin, na shkum në stadium ku ishen të gjithë përgatitur për ceremoni. Këm himra në stadium, basi që këm himra në stadium, pas një kohë këm kërkuar nga policia e Kosovës që të recitoj një vjersh të cilën e këm shkruar për generalin Isab Buletinin, shifet edhe vjersha këtu, mune me pa që shkru në vjersh. Atëherë polizet më kanë thonë, jo, nuk bon me lezu këtë vjersh këtu, po do të lezu të ku, të kula Isës, basi që të shkojnë Buletin. Edhe ju morë vesh me ta që me lezu atje. Një ndër policet ka qenë civil, më sa, hajtë se nesra keme të po në televizor me gjithë vjesh. Dhe më hoqë i plani ka qenë i përgatit me më arrestue. Më bo që ti policet, hajtë se nesra shumë me gjithë vjesh në televizion. Sa keme najtë aty, pasi që kemi dollër, ka së djomi këmë qenë me shokun tim Skender Luqicin dhe Shaban Pytyqin, i cili jeton sa të fush Kosovë. Kemi dollë nga stadiumi, para fërshis ka 300 metra dollë të stadiumit, të shku rrugës, nga ka arë një shokimi që një afu edhe, ku është luftës edhe ma vënë, Abdullah Rama, me makinë, në te ishte edhe profesori Muhamet Kelmendi, ku në nalin makinën dhe në pëtën, a dhe një marë për mbuletin. Na dhe kemi hy në mrena në makinë, dhe jemi njësë rrugës për Buletin. Në dalje të Mitrovicës, ku është rampa, që ka lë treni, në atë vend ka blokuar njësia speciale, dhe ka thonë, prej këti momenti, jeni të arrestun gjithë edhe me leviz nuk banë. Një polis prej ty në theke, ma japni dokumentin, që të ke mësë levizni. Në ishë mëronë të shumë, a mjallot dokumentet, a mësë me leviz. Kurse një polis u tregu, tash nuk mune me akustu krejtë policinë në Kosovës për një policë, në qënë saj policë s'ka ditë më gjinë momentin e arrestimit. Edhe futi armën drejtim të profesorit edhe të vozicit, aty në drejtim tonëve, mirë po edhe armën vrapërtu dhe më thonë që ishte fisheku në tytë. Edhe profesori i sa, zotni hiqe armën edhe akona i udhëhecë që vjen këtu, se përpar një udhëhecë, ose i komandon të policisë nga pekerë, nuk do dolin për makine këtu. Te dim arsyen e arrestimit. Edhe në të moment e mu, një polis ma ka hopë derën e makinës edhe më ka qitë jashtë. Masi më ka qitë jashtë, mu ma ka bo një kontrol, atëherë ka shku një zhurë mes profesorit edhe Abdullah Rames me polisët, të cilët e kërkojshin komandantin e policisë. Pasi që ndollën jashtë, më kanë futur në makinën e policisë, mu, Skenderin, edhe Shabanin, në kanë dërgun stacionin e policisë në Mitrovicë. Ku, pasi që më hytë të gjithë mërana në stacionin e policisë, në kanë kontrolu më ato metodat e tyne, pritja u ko korekte mërana shumë e policisë, shumica policisë edhe në njofshin, bile komandonti policisë, ta faleminderit, shërë, tha se na ke pason që të lashës komi bon pjesë në vërruar e mo kur, e s'po na del kur, e sot tha qka deshte. Thash po halos e kum kalu, e thash të rohëm, po e më halos s'kum kalu pjesë në vërruar. Edhe në të momente, tha ordin është për miu që tonë në Prishtinë, ku e në krimë të rona për terrorizm, tha se përqitni për terrorizm. Thash, shfar terrorizmi kemi bona sot, që do ashta me lezu një vest,
një vjersh për generalin ton, është kë, po më doke që kë është një farmontimi, sa është sot kur farfok të shkeni për mëna mbyllë. Mirë, dhe the qëfar terrorizmi, po ti a ke qenë pjestar i AKSH-s? Po, kom qenë pjestar i AKSH-s. Në cilin vit? Vitin 2001, edhe për pasi që kom qenë pjestar i AKSH-s, jam edhe i mbyllur për AKSH-n vitin 2004. Mirë, do të pyes për atë, po a e ke ditë që AKSH-ja ishte shpall në atë kohë prej UNMIK-ut edhe prej KFOR-it si organizatë ndalueshme edhe terroriste? Po, shumë herë kom ditë. Po, jenë Armata Kombëtare Shqiptare. Ashtë, ka fillu në 2000-ën, 2001-ën. Në 2005-ën është përndarë. Do më thot që nuk ka posa arsye mas 2005-ës më mshelë mu për Armata Kombëtare Shqiptare. Edhe këta qënë terroriste. Nuk është terrorist. Terrorist që shëtë divni në Serbet. Së mune më kona Shqiptare terrorist kur. Kushën? Jënë ata që në vranë, në djegën, ne djegën ku fumat, si në familje time, sot e kam babën të zhdukun, nonën të zhdukun, qikën e vlatë, 11 mujsh kush e vret. Ajo terrorist, terrorist të sërbi. Së mujmë e kunu në terrorist, në qohë se du me mbrojt poplën tem, me Macedoni, du me mbrojt poplën tem, Preshev, e ku të është nevoja në truje shqiptare. Vec, ti e ke fjallën, kërë po thu terrorist është sërbi, po full për ushtria dhe polici sërbe, ta se po, ku, a? Po. Se, për polici sërbe... Se fëmit edhe gratë s'munë me ko terrorist, ta s'në kombi. Edhe tjetër, në qosë në kombo një vepër, a fëmija nuk din. Mirë, do me të pytë diçka, kur të arrestu në ty, si antar të AKSH-s, ka arrestu policia e UNMIK-ut edhe KFOR-i, apo? Po. Qka të gjetë në ta? Në momentin arrestimit, vetëm e kanë gjetë një karikator të mitrelezit 7 presin 9 mm të cilët e kisha kujtin babajt nga lufta, pasi mu ka vra, asë gjë tjetër. Edhe uniforme e UÇK-s. Edhe atë uniforme kanë këthy apet, apet ma kanë morë masanena, e ma kanë këthy, 3 herë ma kanë morë, 3 herë ma kanë këthy. Mirë, për shemull, amanet pe i babe, mëse ke la burgun se s'të kisha vetë, po ta shë ke kry burgun. Amanet për i babe mund me bosë një qelibar njëre, vështë një karikatur të pushtë mitralizit edhe të vetje maragji pak norma, që është të? Shqeqëve një, na jem tonë shqiptari, kem tradita tona. Për në regullë? Jo, unë ato se kësha, edhe këm kërku masane në më madhonë, me lonë që aty ku ko vjerën, se ka mëritu. Aja, po vështë, baba të kalion amanet, të kalion kujtim që të karikatur? Baba të kalion amanet, se baba është vra, pa i tina ka qenë. A i tina ka qenë? I tani, okay. Tina ka qenë edhe këmërujtë. Mirë, so vjetë denun? Shë që, mu nuk im denu kërgjo, e komajt 3 muje gjysh, Për Armatën Kombëtare Shqiptare, edhe komajt bërë shtepijak një kohë, kom pas ka 2 herë nditje e mu lejmu stacionin për qërën e Skëndëraj, tonëve dhe të premtev, i kom kryta na obligimet qësh u durë. Në atë kohë mu kam kofisku pashaporti, edhe mu ka nalu që dalë jashtë Kosove. A u kom prej me AKSH-ja si strukturë, se pa të ndollë diso grupe edhe në komboj intervist me një grupë tani ka herë dhe thëjshin gjithë kush po lajmëruhet AKSH, do po dollin ma shumë natën me emblemat e AKSH-s me plaçkit njerëz në për rrugë, keni këto lafe besa, ja? Ashtë që, aj që e ka, që ka dashtë, me bo bashkim në truje shqiptare, aj nuk e kap masken me plaçkit. Na masken s'pë muje nalin policia sët, asu në mikës ka mujt me nalin, asu leksa s'kërkosh. S'mu në të minati personat cilët dojnë me dalin me bo sanet kësia, vepra kësia. Se përket antarëve të frontit për bashkimin kom të shqiptarë, asë një nuk bo kësa gjona, asë kam bo kur. Asë munën me bo, sa i rëka dhe ta ligji. Mirë, ta e kam pytjen ti me të fundit. A mendon që policia jonë kanë pos atë ditë në vërrimin e isa buletinit një urdhër të gabushëm në raport me juve, apo javë ka bu dikush qëllimisht? Shë që, ata në qovë se mu pa mërmenja që këtu ka qenë përgaditi me në arrestu, mësë më nalon neve me shku naltë, se kam pos frikë, mësë më ndohet diqka. Që kjo ka mujtë me ndohet? A ke po diqka me shkremte, ju kanë të regu pastaj që kanë pos urdhër me shkremte? Jo, kur farur një s'ka pos. Se kur nga ka nalë, edhe kur
i kum dhonë deklaratat shënime në stacionin e policisë në Prishtinë. Faleminderit, ka qenë shumë korrekt policia. Pritje, më të mirë s'ka qysh. Bëllu thash na për një policë që na ka bërë probleme, nuk mujmë i akuzu ton. E kum lyp një fletë tash po du një dokument me pas që erdha sot e thash që deklaratë që tu me e ditë. Po ti në marrë dhonë një punë si e kërkuam, thaj, pëse më t'a dhonë? Ash po du me e ditë që më konstacion për çka e më go. Tonë kemi dhonë nga një deklaratë, dëshmi gjatë ditës. Ka qenë dëshmi gjatë ditës ku kom qenë ditën. Pëse të lëqim mi ka? Dhe më thonë një pas kanë arrestua ditë veç puna mjë pengu më së me dalë në veritë Mitrovicës. Ka qenë vetëm pengimi më së me dalë në pjesën veritë Mitrovicës. Stacioni policor i Mitrovicës, tha ti e di që ki ndalu në pjesën veritë Mitrovicës. Tha shumë kur farë vendimin shpinë, nuk kom as pi policisë, as pi gjyqi që e kom ndalu në pjesën veritë Mitrovicës. Por në qëse është shqit pjesë veritë Mitrovicës, edhe nuk është mo pjesë Kosovës, atëherën në mamojt dalës, mamojt i rrinë shmitem. Se ketë kam drejt, veni jun, a i po ko sërbi drejt marë për Beograd me banu pjesën veriurit Mitrovicës, e me formu gardat e Car Lazarit, e me najsulmu ushtarë të unë, e popolotën të unë, nësë po kem drejt me donë pjesën veriurit, sytë qytetarë, mi la durët një iber, o sytë me i pa strunë, e me ujtët me i pa shotat ka lëdrujnë. Falimderit shumë. Falimderit e pijuve, ftesë.